Protesta e 13 prillit e thirrur nga opozita bashkuar, në dalim nga herët e tjera, është vendosur të zhvillohet në orën 18. Pjesë e saj janë edhe demokratët ursak. Për mikrofonin e Adrianet e konfirmon këtë fakt sekretari i Degës, Luan Hoti. Gjithsi gjithë degët e tjera në rreth edhe Dega Durrësit është organizuar dhe deri tani nga raportimet që kemi janë rreth afërsisht rreth 4500-5000 qytetarë që udhëtojnë drejt Tiranës për protestën e 13 prillit. Në takimin e para pak ditëve me përfaqësuesit e strukturave të kësaj force politike në Durrës, lideri demokrat Lulzim Basha e ka vënë theksin tek organizimi i kësaj proteste në mënyrë që të ketë një pjesëmarrje masive të qytetarëve. Theksi i kryetarit në takim në degën e Durrësit u përqendrua tek protesta e 13 prillit, rrëzimin e kësaj qeverie të korruptuar, të lidhur me krimin, kësaj qeverie që si themi e ka kalu këtë shtet në emergjencë kombëtare, pasi nuk funksionojnë siç dihet nga gjithë tashmë për 2 vjetë gjykata kushtetuese, gjykata e lartë, pra ka rënë shteti. Dhe theksi kryetarit ishte protestë masive për rrëzimin e kësaj qeverie. Pyetjes son, nëse zhvillimi i protestës gjatë pasdites është pjesë e strategjisë së opozitës, zoti Hoti ju përgjigj. Strategjia e protestës do jetë në bazë të protestës. Pra ne do shkojmë Tiranë dhe se si do shkojë është do vendosin qytetarët në shesh. Që do të thotë mund të ketë një kohë zgjatje? Mund të ketë kohë zgjatje, mund të ketë si di, le të themi protest më të fortë se herët e tjera. Do jetë tip demonstrate këtë. Nga ana tjetër, demokratët janë të vendosur se zgjedhje me kryeministër Edi Ramën nuk do të ketë. Dhe ky është një vendim i marrë në unison edhe me aleatët. Jo, Partia Demokratike nuk futet në zgjedhje me kryeministër Edi Ramën. Paktën deri tani. Pra, nëse Edi Rama do të jetë kryeministër, ju nuk do të jeni pjesë. Ne nuk do të jemi pjesë e zgjedhjeve, sepse ky vendim është marrë në unison me partitë aleatë, me opozitën e bashkuar. Ndonëse si pas sondajëve, opozita rezulton fituese, jo vetëm në nivel komtar, por si pas Zotit Hoti dhe natë vendor, nuk është në përparësit e saj për zjedhja një kandidati për garën si krye bashkjak. Partia Demokratike ishte rritë 10%, që është një rritje vërtet e konsiderushme, por kjo ne nuk në bënd që neve do fitojmë zjedhjet me sondajët. Edhe si mas sondajët të Degës, ne jemi fitus në Durrës, jemi shumicë, dhe për këte protestat do jenë deri në rrëzimin e këti kryeministri, pasi opozita sot është shumicë, është mazhorantë. Ne jemi të përqendruar të protestat dhe nuk flasim fare në lidhje me kandidaturat. Kandidaturat pasi të largohet kryeministri Edi Rama. Si pas zotit Hoti, qeveria ka rënë, dhe kjo është arsyeja primare për të protestuar. Arsyet, si që kemi përmend gjatë 5 vjetëve të fundit, janë madhore. Kjo qeveri nuk ka rënë së funksionuari. Krimi komandon shtetin. Si mas raportit Departamentit Amerikan shtetit, korupcioni në administrat është në nivellet larta. Trafiku i drogës, i drograve është në nivellet më të larta. Pra, shteti ka rënë, qytetarët, varfria në çdo zonë ku shkojmë, ku ne kemi takime, është në kulmin e vetë. Qytetarët po largohen nga Shqipëria në mënyrë masive. Rinia po largohet, rritja e taksave, rritja e çmimeve të shportës. Pra, këtu shteti nuk funksionon. Ma ne protestat po ta shifni, ne nuk është si protestat e tjera që ne organizojmë me strukturën me këtë. Protestat janë të qytetarëve sot. Ne thjesht bëjmë koordinimin. Qytetarët protest vinë vetë. Partia Demokratike Durrës në unison shprehet e vendosur se protestat do të vazhdojnë deri në rrëzimin e kësaj qeverie.